Shqipëria vazhdon të ketë një bilanc të rënduar nga koronavirusi duke regjistruar 64 infektime të reja dhe 2 humbje jetë në 24 orët e fundit. Në 24 orët e fundit, referuar shërbimit infektiv, një pacientë 78 vjeçare nga Tirana, e transferuar nga një spital jo publik, ka ndëruar jetë në spitalin infektiv, në terapi intensive në reanimacion, pavarësisht përpjekjeve maksimale të mjekve. Dhe një 83 vjeçar nga Durrësi në terapi intensive vuante nga hipertensioni. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 371 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19, nga të cilët janë konfirmuar 64 raste pozitive. Doktoresha Ugena Tomini nga Instituti I Shëndetit Publik tha se kanë vijuar shtrimet në spitalin infektiv, ku aktualisht po trajtohen 84 pacientë. 11 prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa 2 janë të intubuar. Ndërkohë, shpërndarja gjeografike e virusit është më problematike në Tiranë, Shkodër dhe Kruj. Shpërndarja gjeografike e rasteve të konfirmuara në 24 orët e fundit është përkatësisht 15 raste në Tiranë, 13 në Kruj, 11 në Shkodër, 7 në Durrës, 4 në Lezhë, nga 3 raste përkatësisht në Kukës dhe Pukë, 2 raste në Kurbin dhe nga një rast përkatësisht në Korçë, Elbasan, Vlorë, Berat, Mat, Pogradec. Mes personave të infektuar, mësohet se është edhe një 56 vjeçare, mjek I repartit të hematologjisë, I cili është vendosur në intubim tek spitali infektiv. Ministria e Shëndetësisë u ka kërkuar qytetarëve të evitojnë festat apo ceremonitë me më shumë se 10 persona në ambiente të mbyllura, ndërsa ka theksuar se mbajtja e maskës është domosdoshmëri për të parandaluar përhapjen e infeksionit në ato ambiente ku nuk ruhet distanca.